Ishme, që le themi është zhvillimi i prindërve, po si ka ndikuar kjo koha e pandemisë e gjitha këto. Fillimisht një tupisim si jeni këtë mëngjes, si jeni zgjuar? Mirë, shumë faleminderit. Rutina e mëngjesit është puna apo jo? Është puna. Sidomos tani që është muaji i prindërimit, është edhe një ritëm pak më i ngjeshur. Mirë po, është ditë me diell, kështu që kemi vullnetin si gjithmonë. Pikërisht me rastin e muajit të prindërimit e keni bërë edhe këtë programin i cili është në një farë mënyrë program për t'i dhënë zë prindërve, apo jo, sidomos pas një kohë të vështirë që e kanë pas me pandeminë. Po, të tëtë muaj i qershorit duke filluar me datën një qershor, dita ndërkombëtare e fëmijëve, shënon edhe fillimin e muajit të prindërimit dhe ne kemi menduar që duke qenë se është rastësia që qëllon edhe 75 vjetori i themelimit të UNICEF-it, të kemi një muaj ku shënojmë aktivitetet të ndryshme të prindërve për t'ju dhënë atyre zërin dhe motivimin dhe mbështetjen që e meritojnë në fakt për angazhimin e tyre të vazhdueshëm me fëmijët, por njëkohësisht edhe të demonstrojmë punën e suksesshme që e kanë bërë si në kohën e pandemisë, ashtu edhe në vazhdimsi, në mënyrë që ky muaj të jetë një muaj i falënderimit dhe i demonstrimit të rolit të tyre teje të rëndësishëm në zhvillim në një fazë kritike për fëmijët, e që fokusohet kryesisht në moshën 0 deri në 6 vjeç, por që nuk limitohet vetëm në këtë, pasi që gjatë muajit të prindërimit kemi menduar t'i kapim të gjitha grup moshat të cilat janë edhe target i programeve të UNICEF-it, duke përfshirë këtu edhe adoleshentët. Si kanë qenë marrëdhëniet prindër-fëmijë këtu në Kosovë, në bazë të asaj që ju keni parë, që keni ulumtuar, që keni marrë, sidomos gjatë kohës së pandemisë? Atëherë, njëri prej pyetësorëve apo databazave më të sakta që kemi për të dhënat që të regojnë edhe gjendjen e nënave dhe fëmijeve në Kosovë dhe mirëqenjen e tyre, por edhe të familjeve, është pyetësori me indikator të shumë fisht, apo MIX, i cili realizohet çdo 5 vite, edhe vitin e kaluar është lansuar edhe MIX i fundit, që ka të dhëna mund të themi shqetësuese për gjendjen e fëmijëve në Kosovë. Të dhëna tregojnë indikator të shumët, të cilët, disa prej të cilëve janë për shembull edhe niveli i angazhimit të prindërve me fëmijët, që fatkeqësisht nuk qëndrën në një përqindje të kënaqshme. Rreth 63% e fëmijëve të moshës 2 deri në 4 vjeç marrin për krahjen e të rriturve në familje për realizimin e aktiviteteve të ndryshme, qoftë ajo për lojën ose për realizimin e detyrave të tyre, e që kjo përqindje pastaj dallon edhe në zonat rurale dhe ato urbane, por edhe në familjet e marginalizuara në krahasim me ato më të pasura, në krahasim me ato më të varfra. Pastaj përqindje tjetër shqetësuese është edhe regjistrimi në edukimin parashkollor, i cili fatkeqësisht që nga miksi i herës së kaluar në vitin 2014-2015 ka pasur sërish një stagnim, mund të themi, ka qenë rritje vetëm 1%, dhe 15% e fëmijëve 3 deri në 4 vjeç në Kosovë janë të regjistruar në edukimin parashkollor. Kjo është për moshat e cekura, por që mund të varioj përsëri në zonat rurale dhe urbane, ndërkaq përqindja është shumë shqetësuese në mes të familjeve të varfra dhe atyre të pasura, ku vetëm 3% e fëmijëve në këto familje janë të regjistruar në edukimin parashkollor dhe këta po ashtu kanë mungesë edhe të librave apo materialeve të tjera didaktike në shtëpi, të cilat në një mënyrë tjetër do të mund të asistonin në zhvillimin e tyre. Kjo situatë është përkeqësuar edhe më shumë gjatë pandemisë, me qenë se familjet që vëmendja e tyre është drejtuar drejt medjave sociale dhe informatave që kanë mund t'i marrin në atë mënyrë, duke qenë se institucionet parashkollore kanë qenë të mbyllura, por edhe nuk ka pasur ndoshta një gatishmëri apo sistem në vend që t'i mbështes ata në aspektin digital apo mënyra të tjera të komunikimit. Për t'ju asistuar prindërve, për t'ju gjindur atyre dhe për t'i ndihmuar fëmijët në këtë drejtim, UNICEF-i me njëherë me fillimin e pandemisë ka lansuar edhe kampanjën Tërkohë në shtëpi, e cila ka motivuar prindëri të realizojnë aktivitetet të ndryshme me fëmijët në shtëpi, qofshin ato më të thjeshtat, dhe të dërgojnë videot të tyre për të demonstruar se si mund të kalohet një kohë kreative, por edhe produktive me fëmijët në shtëpi. Më pas kjo ka pasuar edhe me angazhimin e Ministrisë
mësimit, dhe ne kemi mbështetur ministrin që të zhvillohet platforma edukimi i hershëm, apo edukimi në distancë, si që emërtohet për fëmijët 0 deri në 6 vjeç, e cila është ndëruar tani më në një platformë shumë të besueshme, me qenë se përveç burimeve të ndryshme informative për prindërit dhe edukatorët, ajo ka mbi 1800 aktivitete ditore tani më, për grup mosha, do të ndara për se cilin mosh nga 0 deri në 6 vjeç, dhe që targetojmë fushat të ndryshme zhvillimore të fëmijëve, qoftë ajo zhvillimi kognitiv, emocional, social, të folurit apo fusha tjera. Pra, do të thënë se të dhënat ishin shumë shqetësuese në fillim, por të paktën këtë vit është përmirësuar diçka apo jo me programet që keni ofruar dhe me ato që keni bërë. Është vështirë të themi, me qenë se këto janë të dhënat e fundit që kemi të besueshme. Ky pyetësor realizohet me intervistimin e mbi 6000 familjeve në Kosovë. Do të thotë nevojitet sërish pas një kohe të bëhet të realizohet pyetësori dhe të shohim se sa ka pasur progres. Mirë po, në një aspekt e kemi vërejtur se pandemia ka qenë një krizë e cila është ndruar në një mundësi që të ngrihet vetdia lidhur me rolin e prindërve dhe angazhimin e tyre në shtëpi me fëmijë. Ne punojmë në aspekte të ndryshme asaj përket avancimit të regjistrimit të fëmijëve në edukimin parashkollor, por edhe në fushat të tjera zhvillimore duke filluar nga mosha, nga në fakt konceptimin, nga periudha shtatzanisë në nënës, me programin e vizitave në shtëpi, dhe pastaj duke vazhduar edhe me qendrat në bazë me komunitet për edukimin parashkollor të fëmijëve. Kështu që njëra prej fushave që targetojmë është edhe angazhimi i baballarëve dhe transformimi i stereotipeve gjinore në familje. Pasi që statistika të regojnë se nivelli angazhimit baballarëve është më i ulët në krahasim. Ka një diferencë mjaftë madhe, kështu që synojmë që përmes promovimit të rolit të prindërve, por edhe angazhimit të dy prindërve në mënyrë të barabartë me fëmijët, ka një ndikim shumë pozitiv në zhvillimin e tyre që nuk ka vetëm periudhën 0 deri në 6 vjet, sa ata janë në moshën e hershme, por që studimet tregojnë se ka efekt shumë pozitiv edhe në suksesin e tyre të mbështetshëm në jetë, por edhe në fleksibilitetin që do të kenë për të përballuar situata të ndryshme sjellëse. A mund të ketë qenë kjo edhe njëra prej arsyeve te këto rezultate shqetësuese që kanë ardhur? Ndoshta edhe ky mos fokusimi total i të dy prindërve tek fëmia. Ndër të tjera. Është një, ndoshta mund të themi, është një aspekt zinxhiror, me qenë se edhe mungesa angazhimit të tyre vjen nga ndoshta mungesa informatave të sakta se sa i rëndësishëm është angazhimi i tyre, mungesa e kohës së përshtatshme dhe mungesa e shërbimeve të organizuara, një sistemi të integruar shtetëror që i mundson atyre çastje sa më të lehtë në informata dhe në shërbime. Në këtë aspekt mund të themi se ka iniciativa të ndryshme dhe Ministria e Shëndetësisë dhe ajo arsimit janë duke punuar në strategji dhe programe ku UNICEF-i po ashtu ofron mbështetjen në mënyrë që të krijohet një sistem më integruar dhe i zgjeruar i ofrimit të shërbimeve, duke përfshirë këtu si ato shëndetësore për mosha më të hershme, ashtu edhe ato edukative. Mirë po, kjo është një aspekt zinxhiror, me qenë se edhe angazhimi i prindërve varet në shumë nga shërbime që ai këta i ka në dispozicion dhe nga informata që i ofruhen, e që në këtë rast ka dhe shumë organizata ndërkombëtare që mundohen të ofrojnë asistencën e tyre. Me që jemi të ofrimi asistencës edhe se si prindër, se ndoshtë ata që në shojnë një pjesë e madhe, me ndonë si mund të kyqemi këtu, ose si mund të përfitojnë nga këto, nuk e dija e kemi ende fotografi në ekran, në shtëve faqe, apo jo? Po. Ku gjithë prinderi të interesuar mund të futen aty, mund të apërsërisim edhe njërë për gjithë ata që në ndjekin. Pa tjetër, dhe i inkurajojmë në fakt sa më shumë që të apërcilin, është një burim shumë i zgjeruar të gjithë ekspertët që kanë qenë të angazhuar janë me të vërtet profesionist të fushës të tyre, si në aspektin e edukimit dhe zhvillimit në fëmirin e hershme, kemi psikolog dhe është një platformë cila në fakt në pështetet apo është në domenin e Ministrisë së Arsimit, kështu që janë informata shumë të besueshme, aktivitetet ditore janë të ndryshme, atë kapin edhe moshën 0 deri në 3 vjeç, që është me vështirë ndoshta për prindrin nga njëherë të adin se qëfar mund të realizojnë, qëfar aktivitete janë të duhura për këtë moshë, kështu që aty mund t'i gjenjë të ndryshme për çdo ditë, dhe përveç atyre kanë edhe kuize për shembull për informata që ndoshta duhet me i ditë prindrit në atë moshë specifike, edhe në fakt të ndjehen mirë se nuk po të i kalojnë fazën zhvillimore, që aktiviteti është i duhur për fazën ku duhet të jetë fëmija. Me qenë se kemi gati 10 ditë që kemi hyrë në majën e qershorit, sa keni parë interesimin e prindve deri më tash
që më hyë dhe më bu pjesë gjitha këtyre aktiviteteve që i pame dhe kuizave që i përmenda. Pak ka qenë një interesim mjaft i madh, tje kemi monitoruar edhe situatën e fundit, që ka treguar një interesim të rritur edhe në klikimin e platformës dhe të aktiviteteve aty. Në kuadrë të këti muaji, ne, si që cika dhe maheret, jemi duke i dhënë zë prindërve. Kështu që UNICEF-i në baza ditore realizon edhe postimet të ndryshme dhe demonstrimet të angazhimit të antarve të familjes, jo vetëm të nënës apo babajt, po kemi edhe demonstrim të angazhimit të gjyshit apo gjyshës, mënyrës e përdorimit të lodrave apo materialeve shtëpijake për realizimin e aktiviteteve, rezultatin zhvillimor që e kam parë ata të fëmija tyre për mes angazhimit të tyre, dhe po ashtu ndajme dhe faktet të ndryshme nga ky pytësori që ofrën edhe statistika shumë të besushme në mënyrë që të gjithë të jenë të informuar se ku qëndrojmë dhe që ky angazhim është mënyra e duhur për të ecur përpara. Ka edhe rëfime të prindërve, apo jo ashtë si që the që tregojnë për fëmijët e tyre gjitha këto, një po. Prej tyre e keni këtu në fakt e faqe zyrtare UNICEF Kosovo program, po e lexojmë këtë me Hanën që, po. Që e keni publikuar ju. Hana është një fëmijë që nuk e përdor as pak teknologjin, kështu që kohën më të madhe të saj e kalon me lëra dhe aktivitete. Ne praktikojmë aktivitete sa më tërheqëse për Hanën dhe kalojmë kohë kualitative me të, edhe në shtëpi, thot Filoreta, Filojeta për vajzën e saj. Po, ka shumë të tilla rrëfime. Ka shumë të tillë. Fakt Hana është një nga fëmijët model dhe Filojeta është një nga nënat model për angazhimin e saj. Ajo ka qenë shumë angazhuar edhe në kohën kur është lansuar kampanja ndërkohë në shtëpi dhe vazhdon ende të praktikoj aktivitetet e platformës, ndërkohë që me siguri se ka cekur aty dhe ne e kemi dëshmuar, është shumë për të lakmuar mënyra se si ajo e vazhdon zhvillimin pa u fokusuar shumë në teknologji, por duke u marrë me aktivitet që më të vërtetë ndikojnë në të zhvilluar e sa më të shëndetshëm në shtëpi me angazhimin e prindërve. Por nuk është e vetmja, ne kemi edhe fëmijë të tjerë aty, është Ylli për shembull që lexon me nënën e tij dhe ajo tregon se si ka ndikuar të lexuari që ai të ketë një imagjinat më të pasur. Kemi edhe fëmijë nga qendra me bazë në komunitet në Gadime, cilët janë të angazhuar me gjyshërit e tyre në realizimin e aktiviteteve ditore dhe ata dëshmojnë se në fakt e kanë zbuluar që nuk ka nevojë me pas lodra shumë të shtrenta apo shumë të sofistikuara, por që thjesht ndoshta vetëm me brumë në shtëpi, ata kalojnë kohë shumë kualitative me nipat e tyre. Edhe mjafton imagjinata pastaj edhe ajo kënaqësia që ndjen në ato momente. Tash një pjesë që të ka mbetur ty në mendje gjatë punës tënde nga këto rrëfime që i kanë bërë, sepse janë gjithë të vërteta, janë gjithë mesazhe që janë dërguar nga prindërit apo jo, që vazhdimisht po punojnë me fëmijët e tyre. Patjetër, vazhdimisht po punojnë me fëmijët e tyre dhe në fakt më kalon për shtypje edhe një edukatore e cila ka potencuar se përkundër faktit që është profesioniste edukatore dhe ka angazhim të përditshëm me fëmijët, kur vje rrava e angazhimit me vajzën e saj, ndo njëherë ka sfit të di se cilin aktivitet a realizoj sot, pasi që ndështë ta kufizohet edhe ai lloj-lloj shmëria aktiviteteve të cilat e di se si ndikojnë në zhvillimin e saj, dhe ajo ka potencuar rolin e platformës duke qenë një burim i pashtashëm dhe shumë i besushëm, por një kosisht që ndjek edhe kurikulën për edukimin e hershëm në Kosovë, si një burim që i ka ndihmua shumë, me qenë sa aty ka aktivitete që me të vërtet shrydzojnë materiale të shtëpis dhe jo diçka tjetër të sofistikuar që duhet pa tjetër të blihet, e ka potencuar si një burim që jo vetëm se po e përdor në kopsht, por edhe në edukimin e vajzës së saj. Që edhe kjo është një histori frymëzuese edhe që mund të mire qembo. Po për fund, si kanë qenë edhe komentet e fëmijëve gjatë këtyre aktiviteteve që ju mbu, po dhe gjatë këtyre rrëfimeve që i keni marrë? Fëmijët janë gjithmonë shumë entuziast, kjo është edhe frymëzimi jonë faktikisht, me qenë se gjithmonë mundohemi të promovojmë edhe në bazë të evidencës që ka gjeneruar UNICEF dhe shumë studime të tjera, që të mësuarit përmes lojës është mënyra më e mirë e të mësuarit dhe të zhvillimit të fëmijëve, me qenë se nuk e limiton imagjinatën e tyre dhe nuk i krijon ndoshta presion që ti përshtate një kornizë të caktuar të arritjes piketave zhvillimore apo të performojnë në një mënyrë shumë të caktuar. Kështu që kur shohim entuziazmin e tyre duke ja dhënë lirinë e angazhimit me prindrit, është me të vërtetë shumë motivuese të shohim se ata kanë shumë imagjinatë të pasur, ndoshta ajo e tej kalon
ato të rriturve dhe ata në fakt na mësojnë se si duhet të angazhohemi me ta dhe të luajmë me ta. Për ta përmbyllur domethënë komplet intervistën edhe një herë disa informacione se ku mund drejtohen prindërit në lidhje me këto platforma. Për gjithë ato që ndoshta janë futur tani në bisedë. Po, atëra adresa për platformën edukimin e distancë është edukimi@rks.vizgov.net. Aty mund të drejtohen për aktivitete të ndryshme ditore, por njëkohësisht mund të drejtohen patjetër edhe në faqen zyrtare të Facebookut të UNICEF për pyetje shtesë që mund të kenë. Është UNICEF Kosovo program në Facebook, ku mund t'i drejtojnë pyetjet lirshëm, por edhe të dërgojnë video dhe foto të ndryshme të cilat ne mund t'i paraqesim patjetër gjatë muajit prindërimit. Patjetër, urojmë shumë të ndodhë. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve. Kënaqësi. Në ndërkohë, ne nga kjo temë nga prindërimi, po që po ashtu lidhet edhe me këtë që do të trajtojmë tani, është në fakt edhe një temë diskutimi tjetër që është bërë këtu në Kosovë, lejimi i shamive në shkolla. Ka batur shumë diskutime, sa herë që kjo temë vihet në aktualitet, së fundmi është kërkuar që të vendoset dhe ligji që